Për grupin parlamentar të Aleancës për Armin e Kosovës, janë 4 tema me rëndësi të cilat janë eskivu dhe nuk janë trajtu. E para, për pandemin. Ju lutem, keni vendos mas të vaksinimit 60% populates, e ju sot e keni bugjetin, e keni sistemin, dhe nuk i bleni vakcinat. Nuk mat shteti me lmosh, nuk mat shteti me donacione, shteti mat me veprime dhe me marjen e rrezikut dhe përgjegjësisë që e keni. Tek pandemia, ju keni bërë diçka të pazakont në menaxhimin e historikun e pandemis. Ju keni mbyllë për 12 dit dhe keni godit në mas të madhe ekonomin. Tash po hyte ekonomia. Në qofë se bëjmë një vështrim të ekonomis, shenje keni në facet e para me njën mas pandemis, kemi një përshkrim narrativ të dy faceve. Ajo që shohim është që s'ka asni plan, asni masë si mbështet bizneset. Ju keni marë vendim si mas raportimeve në kohë auditore, i keni mbyllë 1200 gjirllogari të bizneseve. Nuk keni prezentu asni masë për regjerimin ekonomik dhe mbi gjitha për hapjen që duhet ndodhë në disa sektor, në veçanti në sektorin e gastronomis. I silni, i pështilni, i thernin takime, por asni moment nuk keni veprim, asni moment nuk keni një afat se kur do të veproni.